Një ngjarje rënd ndodhi sot në Tiranë ku policia arrestoi të shumë kërkuarin Orges Bilbili në afërsi të zonës së Xhamllikut. Pas më shumë se 2 vitesh në kërkim mes ditën e së premtes, Bilbili u plagos dhe më pas u vu në pranga në rrethana të pazakonta. Një efektiv policie i kërkoi Orges Bilbilit kartën e identitetit, duke e pyetur për respektimin e lëvizjes me leje në kushtet e karantinës. Por pasi u ndalua nga efektivi i Shqiponjave, Bilbili nxori armën nga çanta, duke e kërcënuar dhe njëkohësisht duke u larguar me vrap. Mësohet se agresori ka paralajmëruar policin që të largohet ose ndryshe do ta qëllonte. Në këtë moment, efektivi reagoi duke e qëlluar e duke e lënë të plagosur në këmbë. Nga të shtënat, u plagos në këmbë edhe një qytetare që po kalonte aty pranë. Ky është momenti i arrestimit të shumë kërkuarit Bilbili. Të dy të lënduarit ndodhen jashtë rrezikut për jetën nën kujdesin e mjekëve në spitalin e traumës. Drejtori i policisë së Tiranës dha detaje për operacionin. Në kohën që punojës e policisë e paralajmëron përsëri që të ulë armën, të dorëzohet, ai ka drejtuar armën dhe i ka thënë do të qelloj, i ka thënë policit nëse nuk largohesh. Në këtë kohë punojës e policisë ka qelluar në drejtim të tij dhe e ka plagosur, aktualisht ndodhet në spital, mendohet që është plagosur në pjesën e poshtme të trupit, në këmbë. Por kush është i shumë kërkuari për vrasje Orges Bilbili? Në tetor 2019, Bilbili së bashku me Laert Haxhiun ekzekutuan Besmir Hidën, 40 vjeç, babai i dy fëmijëve, i cili u vra në qendër të qytetit të Lushnjës, teksa ishte duke pirë kafe në katin e dytë të një lokali. Gjithashtu Bilbili është i përfshirë edhe në ngjarjen e 11 shtatorit 2017, pranë policisë së Lushnjës, ku humbën jetën Jurgen Hoxha dhe Saimir Latifi. Bilbili njihet si bashkëpunëtor i Laert Haxhiut në vrasjen e Lushnjës në 2017-ën. Ai rezulton se është dënuar 7 vite e 4 muaj burg për trafikim lëndësh narkotike.